أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. مدفرتي فلندريم يتقن فتم الله سبحانه وتعالى أتر فلندريم تفتم بريتي فعلي ذنديهم ككوين ata të cilin Allahu subhanahu wa ta'ala e ka udhëzuar nuk ka se kush ta humb, e ata që Allahu e ka humbur nuk ka se kush ta udhëzoj. Dëshmoj dhe deklaroj që vetëm Allahu i vetmi dhe pashok është ai që e meriton adhurimin, se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguari Allahu ta'azza wa jalla. Jemi në ajetin 21 në surën Ghafir, fundi i mësimit në javën e kaluar ishte tek fundi i ajetit 20. Sot inshallah taala vazhdim tek ajeti 21. Awalam yasiru fil ardi fayanzuru kayfa kana aqibatu alladhina kanu min qablihim kanu hum ashadda minhum quwwatan wa atharan fil ard fa akhadhahum Allahu bi dhunubihim wa ma kana lahum min Allahi wa. Allahu subhanahu wa ta'ala nga fillimi i kësaj sure shohim se trajton çështjen e besimit dhe të pasimit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe se banorët e Mekës në atë kohë shumë prej tyre e përballuan këtë thirrje me përgënjeshtrim, tallje dhe xhidal. Gjidal janë diskutime të kota me qëllim për të hedhur poshtë të vërtetën. Për në tërgonë Allahu subhanahu wa ta'ala për Kur'anin, të cilin e zbriti Allahu azzawajal bi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, urzim për njerëzit, e zbriti Allahu azzawajal poseduesi cilësive më të mira, më të larta dhe e më të bukur bi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Banorët e Mekës në fillim e përgënjeshtruan thirrjen e pejgamberit alayhi salatu wassalam. Tesa Allahu azza wa jall i dha kësaj thirrje triumf dhe u përhap e vërteta dhe tauhidi në gjitha ato vende. Në vazhdim Allahu subhanahu wa ta'ala i tregon Muhammedit alayhi salatu wassalam ku thot awalam yasiru fil ard, a nuk kanë hecur pra banorët kufaret e Mekës? Dhe kjo është për ata dhe për çdo popull ose grup njerëzish të cilët cilësohen me cilësitë e tyre. Awalam yasiru fil ard, a nuk kanë hecur në tokë? Fayanzuru kayfa kana aqibatu alladhina kanu min qablihim, a të shohin se si ishte fundi atyre që ishin përpara tyre. Njerëz të ngjashëm me këta njerëz jo besimtar ishin më parë, fundi i tyre ishte i hidhur. Këto kanë hecur, kanë parë, e kanë parë fundin e atyre popujve. Pra, i mentri është ai që merr mësim me atë që i ka ndodhur tjetrit. Dhe kjo është nga mençuria dhe urtësia e njeriu. Nëse një person ka
menquri, urci, a i bën kujdes dhe merë mësim nga jo që ka i ka ndodhur të tjerëve për para ti. Allahu Azza wa Jalla tregon për këta të tjerët që këta njerëz jo besimtar, të cilët e refuzuan pasimin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, duhet të shohin e të marrin mësim nga ajo çka i ka ndodhur atyre. Se ajo çka i ndodhi atyre, dhe ata popull nuk ishin një popull i thjeshtë, nuk ishte diçka e zakonshme që është në jetën e tyre në atë kohë, pra, që ishte në atë kohë. Kanuhum ashadda minhum quwwa. Ata ishin më të fort se sa banorët e Mekës. Dhe ajo që ka tregon për forcën e tyre është gjurmët që kanë lënë tokë. Kanuhum ashadda minhum quwwatan wa atharan fil ard. Dhe më të fort dhe gjurmët e tyre janë më të mëdha dhe më të dukshme dhe argument për forcën që ata kishin. Dhe pse kështu ishte gjendja atyre, si për shembull populli i Adit dhe i Thamudit, nga të bëmat e tyre që Allahu subhanahu wa taala na ka treguar në Kur'anin e Kerim, derisa than men ashaddu minna quwwatan, në form vetpëlqimi dhe mohimi që dikush tjetër të ketë forcën e tyre, men ashaddu minna quwwatan, kush është më i fortë se ne? Malet, i gdhendin dhe gurët, pa një fuqi në fizik dhe në ndërtim e pa shembull më parë dhe më pas. Kanuhum ashadda minhum quwwa, ishin më të fortë, wa atharan fil ard, dhe shumë gjurmë të dukshme deri sot. Fa akhadhahumullah, Allahu i ndeshkoi. Pse Allahu azza wa jalla i ndeshkoi? Bi dhunubihim, për shkak të mëkateve të tyre. Pa Allahu Azza wa Jall e ka bërë ligj të tij se ndeshkon Allahu Azza wa Jall me mëkate. Kohë pas kohë, popuj të ndryshëm për të njështruës. Ndaj pejgamberve të dërguarve të Allahut alaihimus salam kanë pësuar ndeshkime të mëdha nga Allahu subhanahu wa taala për shkak të mëkateve të tyre. Në këtë ka thirrje që të friksohen. Ka një tërhip, një friksim që Allahu subhanahu wa taala i bën thirrje këtij populli të friksohet duke parë se çfarë ka ndodhur në të kaluar, në të shkuar. Ato kalojnë, ndërtesat e tyre janë shumë të mëdha. Për atë kohë dhe për këtë kohë në të cilën ne jemi sot, janë ndërtesa që habiten ndërtuesit se si ka mundësi njeriu të ndërtoj këto ndërtesa të mëdha. Pra, kanu hum ashadda minhum quwwa, më të fort, në fort, në fizik, wa athar, dhe ndërtimi tyre dhe gjurme që ata lanë, kalat e tyre, tregjit e tyre, banesat e tyre, të bëmat e tyre, ishin argument për fuqinë e tyre. Dhe pse kështu, nuk ishin të mbrojtur nga ndeshkimi Allahu subhanahu wa taala, pasi vepruan mëkatet të cilat sjedhin dëshkimin e Allahut azza wa jalla. Fa aqadahum Allahu bi dhunubihim wa ma kana lahum min Allahi min waq. Es kishte kush ti mbronte ata nga Allahu subhanahu wa taala nga dëshkimi i tij. Kjo është thirrje që të përkujtohen me atë çka i ka ndodhur atyre më parë. Gjithashtu në këtë ka udhëzim se Allahu subhanahu wa taala e ka bërë ligj të tij subhanahu wa taala të pandryshueshëm se kushtohet e keqja, mëkati vjen shkatërimi, siç ka ardhur në transmetim ku Aisha radhiyallahu taala anha i ka thënë pejgamberit alayhi salatu wasalam, anahlaku wa fina as-salihun, a do shkatërohemi ne dhe në mesin ton ka njerëz të mirë? Qala na'am idha kathura al-khabath, po nëse shtohet e keqja. Nëse shtohet e keqja, njerëzit meritojnë dëshkimin nga Allahu subhanahu wa taala dhe ai mund të vijë. Zalika bi annahum kanat ta'tihim rusuluhum bil bayyinat fakafaru fa akhadhahum Allah innahu qawiyyun shadidul 'iqab.
Kjo që ka i ndodhi atyre popujve më parë, ishte se atyre u vinin pejgamber. Pra, gjendja juaj, vjen pra drejtimi i fjalimit, gjendja juaj, panorët e Mekës pra, në atë kohë, dhe çdo kush i cili është në cilësinë e tyre, nuk është ndrysh nga gjendja e tyre që ishin më parë. Pra, cili ishte mëkati i tyre, ata bën mëkate, për shkak të mëkatit merituan dëshkimin. Po cili ishte në detaj mëkati i tyre, ajo çka i ndodhi atyre ishte për shkak se atyre u vinin pejgamberët të dërguarit Allahut alayhi wasalam bil bayyinat. Vinin, po jo thjesht, me argumente. Fakafaru. I përgënjështruan të dërguarit, të cilët erdhen me argumente të qarta, argumente sqaruese për atë çka ata thrasin atë. Ata i përgënjështruan, fakafaru. I përgënjështruan, i mohuan, nuk besuan. Fa akhadahumullah. Allahu subhanahu wa taala i ndeshkoi atë. Innahu qawiyyun shadidul iqab. Allahu subhanahu wa taala është i gjithfuqishëm dhe ndeshkuesi i ashpër. Walaqad arsalna Musa bi ayatina wa sultanin mubin. Kjo është çka ishte më parë, tek ajeti 21 e ajeti 22. Thirrje për të parë historinë. Këtu ka një dawe për të parë historinë. Popuj dhe gjurmë të cilat tregojnë qartë për fuqinë e atyre që ishin më parë, të pashemut më parë, të pashemut më pas, u shkatëruan. Shkaku i shkatërimit është mosbesimi tyre. Kjo është thirrje në ixhmal, në përgjithësi. Në detaj Allahu Azza wa Jall tregon për një ngjarje, për një njështrimi, për një popull nga popujt e fuqishëm, për një tiran e padrejtë që është bërë simbol nga simbolet e padrejtësisë, historinë e Firaunit me Musain alayhis salam. Walaqad arsalna Musa bi ayatina wa sultanin mubin. Nga këto pejgamber, të cilët ne i dërguam dhe u përgënjështruan, për i tyre është Musa alayhis salam. Tregon histori konkrete nga tërësia e thirrjes për të parë çka ka kaluar, në veçantë sepse një histori të njohur, të dëgjuar dhe të ditur. Thirrje për ta, njëkohësisht dhe qetësim për pejgamberin alayhis salatu wassalam, i cili përballoheshte me vështirësitë e dawës, walaqad yadhiqu sadruka bima yaqulun. Do të thotë të ngushtohet gjoksi për atë çka ata thonë. Thonë gjëra ti shqetësohesh, mërzitesh. Allahu subhanahu wa taala i tregon pejgamberit alayhis salatu wassalam nga lajmet e të dërguarve përpara tij dhe vuajtjet dhe prekupimet e tyre. Dhe si Allahu subhanahu wa taala i ndihmoi, i dha sukses dhe e bëri thirrjen e tyre triumfuese ndaj çdo propagandë tjetër kundër tyre. Walaqad arsalna Musa bi ayatina wa sultanin mubin. Ne e dërguam Musain me argumentet tona, me argumente nga Allahu subhanahu wa taala të qarta, sqaruese. Wa sultanin mubin. Sultan do thot pushtet. Sultan do thot pushtet, fuqi, forcë. Ktu kihet për qëllim argumenti. Ne e dërguam Musain me argumente. Argumente të cilat kur njeriu i dëgjon, i sheh, përballohet me to, kanë një pushtet këto argumente mbi zemrën e njeriu që meritojnë të quhen këto argumente sultan. E bën zemrën që mos të ketë asnjë mundësi tjetër vetëse pasim bindje. O sultani mubin. Pra nuk erdhi shkaku i përgënjështrimit të atyre që përgënjështruan Musain, ose përgënjështrimi që bëri Firauni dhe populli i tij ndaj Musait alayhis salam, e kush i ndoqi që ata në atë rrugë të keqe, nuk erdhi si mangësi dhe dobësi argumentimi, sepse ky argument ishte sultanu mubin, e si thënë Allahu subhanahu wa taala bi ayatina, ka ardhur me argumentet tona. Dhe këto argumente tona që Allahu subhanahu wa taala ja dha Musaj, ishin sultan mubin. Argument, burhan, argument i fuqishëm dhe sqaruar.
për çka i duhet njeriu të jetë i qartë atë për të gjetur rrugën për shpëtim tek Allahu subhanahu wa taala. E dërguam ku? Ila Firauna wa Hamana wa Qarun. E dërguam tek Firauni dhe Hamani dhe Qaruni. Firauni dihet. Hamani waziru, ministri i tij. Qaruni kanë min qaumi Musa, fabagha alayhim. Ishte nga populli i Musait, Qaruni. Madje tregojmë në disa lajme se mund të qenë dhe në familjen e Musait, Qaruni, pa djali xhaxhaj ti. Kanë min qaumi Musa, ishte nga populli i Musait. Por për shkak të pasurisë që Allahu azza wa jalla e sprovoi me të, pati vetpëlqim dhe krenari dhe shoqërohej me Firaunin dhe parin që udhëhiqnin njerëzit në arsir dhe me padrejsi. E dërgoi Allahu subhanahu wa taala Musain ila Firauna wa Hamana wa Qarun. Faqalu, të gjithë u bashkuan në një fjalë dhe than sahirun kazzab. Ky është magjistar dhe gënjeshtar. Sepse sa më të mëdha të jenë akuzat, ato pretendonin se do të largonin njerëzit nga kjo thirrje e drejtë. Sepse kishin bindje në vetveten e tyre, për shkak se donin të qëndronte pushteti i tyre. Besimi rrezikon drejt për drejti pushtetin e çdo të padrejtë. Besimin Allahu subhanahu wa taala dhe njësimi i tij e rrezikon pushtetin e padrejtë. Se nëse të gjithë njerëzit besojnë në Allahu subhanahu wa taala, e njësojnë atë, i luten dhe i falen atij subhanahu wa taala, i nënshtrohen urdhit dhe ligjit Allahu subhanahu wa taala, i gjithë çështja do të jetë për Allahun azza wa jalla. Dhe nuk do të ketë më triumf për padrejtin dhe padrejtit. Nuk do kenë më ku do të ushtrojnë pushtetin e tyre padrejt dhe padrejtit e tyre të vazhdueshme për të arritur knajtësit dhe lezetet e kësaj dynjaje. Kështu që besimi, nëse përhapet, rrezikon pushtetin e padrejtve, nëse ata ulzohen në këtë besim, përfitojnë nga këtë besim dhe ruajnë pushtetin e tyre nëse uzon në ligjin e Allahut subhanahu wa taala. Nëse jo, janë të rrezikuar. Si ta bëni? Do të largonin popullin nga dëgjimi i pejgamberëve të dërguarit Allahut alayhi wasalam me qëllim që të ruanin atë çka kishin. Të qalu sahirun kadhab, është magjistar, është gënjeshtar. Falamma ja'ahum bil haqqi min indina, erdi Musa a.s. hyritet Firauni, la'anahullah, bil haq. I thëtë vërtetën. Inna rasula rabbika, fa arsil ma'na bani Israele, wa la tu'azibu. Qët gjiknake bi ajeti min rabbika, wa salamu ala man i teba al huda. Ne jemi të dërguajt të këti, kemi ardhur me argumente, të dërguajt të zotit tëmë, kemi ardhur me argumente nga Allahu subhanahu wa taala për të vërtetën, për atë çka thratin. Lëshoje banu Israil, lere, të lirë. Dhe i tha Musa alayhi salam argumentet çka Allahu azza wa jall e kishte forcuar dhe ndihmuar me to. Sepse Allahu azza wa jall kur dëgoi Musa alayhi salam te Firauni i dha ajat me kulli. Të cilat insha Allahu taala në vendin e tyre ku të vinë do t'i sërëm që mos të hapemi shumë gjatësim. Falemma gja e hum bil haqti min indina, kur Musa a.s. e thatë vërtetën, kalu këtulu ebna e lëdhina amanu ma'a. Thanë, paria, thanë mendim, u këtulu ebna e lëdhina amanu ma'a, të gjithë djen, e atyre që e besuan atë, Musa a.s. britini, u stahju nisa'ahum, gratë tyre, femrat, vajzat, lerini. E lerini që ti keni si shërbetore, nësa djemë që të shuhet fare tyre. O ma kejdu l'kafirina illa fi dolar.
Përfundon Allahu Azza wa Jalla ajetin thot: "Wa ma kaidu al-kafirina illa fi dhalal." Nuk është kurdi i besimtarëve vetëm se i humbur. Nuk ka fund tjetër kurdi tyre, vetëm se në humbje. Subhanallah. Nuk thuhet në jetë: "Wa ma kaiduhum illa fi dhalal." Flet për parinë e padrejtë të popullit të Firaunit. Falemma ja'ahum bil haqqi min indina, kur erdhi Musa alayhi salam me vërtetën, qalu qtulu abna alladhina amanu ma'a. Djem që kanë besuar, djem të atyre që besuan tek Musa alayhi salam, vritini. Wastahyu nisa'ahum. Gratë lejni gjallë. Vajzat lejni të gjallë. Që t'i keni si shërbëtorë. Fundi ajetit nuk thot e kurthi tyre ishte në humbje. Wa ma kaidu al-kafirina illa fi dhalal. Nuk është kurthi i jo besimtarëve vetëm se në humbje. Fundi i çdo kurthi që e bën një besimtar është i humbur. Nuk ka sukses. Sepse këtu është shembull. Ndërsa këtu ka takrir apo vën dërton besimin në zemrën e besimtarit se si duhet të jetë besimi tek Allahu subhanahu wa taala. Firauni, populli i tij ikën, mbaruan, u shkatëruan, morën atë që merituan në këtë botë dhe të marrin atë që meritojnë botën tjetër. Por çështja për besimtarin është të ndërtoj akiden e tij. Si Allahu subhanahu wa taala i trajton këtë çështje. Wa ma kaidu al-kafirina. Pa nga një ngjarje e veçantë në një ndërtim të besimit të përgjithshëm. Wa ma kaidu al-kafirina illa fi dhalal. Kurdi jo besimtar është në humbje. Jo kurdi tyre, këto janë jo besimtar. Është pjesa këtyre, është një pjesë nga ky. Nga ky parimi i përgjithshëm. Sepse shkaku i zbritjes të ajeteve kuranore shërben për shpjegimin e tij. Por ajo që ka merë të konsiderat është përgjithshmëria e argumentit që ka ardhur në Kur'anin e Kerim. Çdo kush i cili cilësohet me cilësinë apo ka pjesë të atij shkaku që për të zbritur ajeti kuranor, ai ajet është i vlerëshëm në atë kuptim për çdo kënd që bën pjesë atë cilësinë, atë shkak në atë vend. Në çdo kohë deri në gjykimin. Dhe këtu është ajo çka shikohet qartë, pra që libri Allahu subhanahu wa taala vazhdon ihkamit, pra është i gjykueshëm dhe punohet me të deri ditën e gjykimit. Nuk janë thjesht histori që tregon dhe nuk ka qëllimin ato. Wa ma kaidul kafirina illa fi dhalal. Kurthi jo besimtarëve në humbje. Wa qala fir'aunu dharuni aqtul Musa wa liyad'u rabbah. Në këto momente thot fir'auni: "Më leni, pra sigur e kishte, pra do të jepte arsyetimin për vrasjen e Musait, donte të vrisë Musait. Më leni të vras Musain. E ai le ti lutet Zotit të tij." Pra me që Musa pas ka argumente nga Zoti i tij, atëherë unë po e vras atë dhe le të jetë nga argumentet e tij lutja që i bën ai Zotit të di, po të shpëtuar. Wa qala fir'aunu dharuni aqtul Musa wa liyad'u rabbahu. Ajit Musa ti lutet Zoti i tij. Inni akhafu. Dhe i do bëte këtë krim. Krimi më i madh. Inni akhafu an yubaddila dinakum. Arsyeja e këtij krimit ishte se kishte frikë për popullin e tij mos i ndryshoj fe. Inni akhafu an yubaddila dinakum. Afgjaru khalqillah, më i postri nga krijesat e Allahu subhanahu wa taala, shfaqet në pamjen e bamirësit. E personit i cili ka dhëmshuri për popullin e tij, për të ruajtur fen, do të japë paraqitjen se është duke u prekupuar për çështën e tyre. Jo për diçka tjetër, por thjesht ka frikë se mos ju humbi fen tuaj. Ju aprish ju fen, au an yudhhira fil ard al fasad, ose të përhapin tokë shkatërim. Ky jo, pashkëri i keq, ky do vra. Unë për hapen tuj, për t'i rujt ju, për t'i mbrojt ju nga e keq atit, për e vrasë. Paraqitja, më thënë, e paraqitja e Firaunit, për para popullit të tij. Dhe vazhdojnë Firaunet, pra Firaunet e shumë si i fjallës Firaun, të paraqitjen me këtë skemë.
dhe i ndjenjët tona. Dhe kështu do të vazhdojnë të gjithë Firaunët brez pas brezi. Paraqiten për para popullit, si të ndershëm, të pastër, dhe se i përkupon atyre, i përkupon ata çështja e popullit të tyre. Pasuria, feja, varfëria, shëndeti të tyre, jetesa të tyre mirë, përkuponën për çështjen e tyre. Dhe paraqiten me pamjen e atyre bamirësve të dhëmshme që kanë dhëmshuri për popullin e tyre. E tha Firauni këtë fjalë. Nëse Musa alayhis salam Allahu azza wa jalla i dha nën mrekulli. Edhe kjo se Firauni e pa mrekulli që i dha Allahu subhanahu wa taala Musa alayhis salam nën e të tjera apo ato të cilat u paraqiten në atë do të thotë në atë kohë në thirrjen e Firaunit lanahullah dhe ishte dhe kjo tjetra shumë e madhe me gullin nga Allahu subhanahu wa taala dhe ndihm për Musa alayhi salam dhe për gëzim për pejgamberin sallallahu alayhi wa sallam se si e ndihmoi Allahu subhanahu wa taala Musa alayhi salam për para tasit të vdekjes që pretendohet në normalitetin e logjikës njerëzore që përpara një xhebari rvali me pagë si Firauni dhe thotë do ta vras, do thotë normalisht njerëzit të cilët nuk kanë besimin e dur, binën se tu ishte fundi dhe erdi fundi jetës, dhe vrasja është e kryer. Kale Musa, se Firauni tha, pra unë do të vras, e a i leti lutë e zotit tipa, nëse do të shpëtoj. Kale Musa, unë një ozëtu bi rabbi, o rabbiku min kulli mu të kebbi në lajë, min u bjehu me hitab. Thot Musa, a.s. unë jam, i kam kërkuar më brojti Allahot azza wa jalla. Musa a.s. kur i tha Allahu azza wa jalla se do shkosh tek Firauni ti me gjithë vëllahin tënd Harunin, inna nakhafu an yafrut alayna aw an yatgha. Kemi frik. Ta bëj padrejti, ta bëj zullum. Pa e shprehu. Qala la takhafa inni ma'akum ma asma'u wa ara. Allahu azza wa jalla ta mos keni frik. Musa alayhi salam ishte qe se Allahu azza wa jalla i kishë përëncuar, dhe besimin që kishë në Allahu subhanahu wa taala i sejma, ma akuma jam me ju, esma'u wa ara, dëgjoj dhe shoh. I dheba ila Firaunën, shkoni dhe kërë indahu të tagha, sa aji ka kaluar gjithë kupi, fëkule lehu kaulen le jena, thunë ati një fjallë, të mirë, të budë, të rhejse, la allahu jetë të dhekëru au jashë. Se ndonës të kujtohet, dhe friksohet, e fejt të ke vërtera. Musa a.s. i tha Firaunit, si përgjigje asajt që aji tha dhe deklaroi, kale Musa inni uzu bi rabbi wa rabbikum. Unë jam bështetur zotit tim, dhe zotit tua, se nuk ka një, nuk ka zot tjetër, vetëm se Allah subhanahu wa ta'ala, pa nuk ka të adhuruar, vetëm se Allah subhanahu wa ta'ala, një të ju është ka. Dhe aji është Allah subhanahu wa ta'ala, uzu bi rabbi wa rabbikum. Jam bështetur zotit tim, dhe aji është po zotit ju është. Jam bërtetur nga se, min kulli mu të kebirin, la ju minu bjo min hisab, që të mëruaj nga gjdo mendjemant i cili nuk beson në ditën e logarit. Pa ditën e gjykimit. Njeri ku nuk beson ditën e gjykimit, është pagës, i pa drejt, është zullum qarë, është, dhe thot njeri që nuk ka kufima. Ai që nuk beson ditën e gjykimit, është keqëbërës, dhe vepat e ti, janë të këshia. Është zullumqar, është njëri i keq. Dhe prej ati duhet të ruhesh. Musa a.s. i thotë që unë i kam kërkuar mbrojtje Allahut azza wa jalla, të më ruaj nga çdo njëri vendjemall i cili nuk beson në ditën e marrjes në llogari. Këtu vjen përgjigja e lutjes. Këtu vjen Allahu azza wa jalla ju përgjigj mbrojtjes që kërkoi Musa a.s. Allahu subhanahu wa taala. وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه. أتيك نبور بسيمتار كي أفشيه تبسيمين تي نا فاميليا فرعون يسنين نا فاميليا مبتور. وقال رجل مؤمن من آل فرعون بوزيسيوني بردئي سالس نا فاميليا مبتور ذا
nga parent prej tyre, sa i e fshihte besimin e ti, nuk e kishte shfaqur, deklaruar, e bën të domosdoshme dëgjimin e fjalës ti, dhënien leje të ati, dhe deri diku marrën në konsiderat të asaj çka ai do të thotë, sepse aparent do të tregon se ai është smeta. O qala rajulun min ali fir'aun, rajulun mu'minun min ali fir'aun yaktumu imanahu. Thot Allahu azza jall, se ky është nga tre burrat që kujtuan Kur'anin Kerim. Thot dhe ka thënë një burr, dhe thapa një burr, besimtar nga familja e Firaunit, i cili e fshihte besimin e tij. A të aktulu në rajulen, a një kula rabbi Allah, ju po e brisni këte, si është se ka thënë, zodi imë të Allahu, pra, kjo është krimi ti, që po e brisni, për mërte pra në logik, për mërte në logarim antë, një logike që po e parashton të për para Firaunit, dhe Paris, po e brisni, dhe shkaku që doni të vrisë një është thjesht pëse besoj në Zotë, por ajo shka është shqetsuse që së mund t'ju lejë ju të vrisë një atë, është e të aftullu në rëgjullën e një kule Rabbi Allah o qëtë gja e kumë bil bejinati një Rabbiku, dhe i ju ka sidur argumente ju në Zotë juë. Atë shka pretendon Musaj, pa, ja parashtron këj besimtari nga familje Firaunit, se beson në Allah, dhe i ka tjelë argumente, dhe to që këto argumente janë nga Zotë juaj. A është e logjikshme dhe e drejt të avrisni, apo duhet që qëfar të hilë një poshtë argumentet e ti, nëse keni mundësi të hilë një poshtë ato argumente, dhe dhe pak nëse pitoni ju në bitër, atëherë ju lejohet ju atëherë vrasë e ti. Nëse ju nuk i hilë një poshtë argumentet e ti, së është e logjikshme atë drejt, nuk në takonë, që të vrasin, pra vrasje pa krim dhe pa gjyqë. Si mund të vrisni ju atë për shkak sa i beson në dhe thot që Zotë imë të Allahu, dhe a i ju ka ardhur ju me argumente të qartë dhe Zotë ju e. Pasaj, po njeku këdhiban, falehi këdhibu, pashdo në logika dhe parashtrimi që Allahu subhanu wa ta'ala i dha sukses këtij personit dhe shprehu këto fjalë kaq të bukura, kaq drejta, kaq të mençura. Nëse është gënjeshtar, gënjeshtra e tij është mbi të. Pra barën e gënjeshtrës do ta mbajë ai vetë. Wa yakun sadiqan, yusibkum ba'd alladhi ya'idukum. Nëse është i sinqert në atë çka thot, atëherë sigurisht që ju do t'u ndodhi diçka nga ajo çka i thot. Ai u paralajmëron një ndeshkim. Pra ju duhet përkupoheni nëse kjo është gënjështar apo jo, kur dhije se nëse është gënjështar, kësë njështra ti është bita, apo duhet përkuponi, po nëse është i vërtet në thiren që a i sëret, e ti shohim njëherë të argumente që a i ka, se, me bovakime që jenë vërteta, pra, thirja, logika, i bjen që, ju sirë kumbadu ledhi a i dukum, disa nga to, qka ju ka të reguar, do t'ju ndohin ju për e dhe pjesa tjetër, në botën tjetër. Inna Allah la yahdi man huwa musrifun kadhdhab. Dhe, vazhdojnë një tëtë, se Allahu Azza wa Jalla nuk e udhëzon. Nuk e udhëzon, atë i cili është i pa drejt e gënjeshtar. Pra atë që i ka kaluar kufit, është i pa drejt dhe gënjeshtar. Këto argumente që a i ka, janë argument se a i nuk është gënjeshtar. Se po ti ishte gënjeshtar, nuk ka të si Allahu t'i japje ti këto argumente. Kështu që nëse keni, do një rrugë, por t'u marrë me të, atëherë merrim argumente që a i shtrojë. Nëse ja rëzoni ato argumente, dhe triumfonim bitë, atëherë ju lejohet ju frasje e ti. E thosë se i besimtar me bini, sepse ishte i bindur, se e vërteta, do triumfonte. Dhe Musa a.s. do triumfonte në bini, Firaunin dhe jo besimtarët që pasonin Firaunin la anhullah. Vëzdon këshila e këti buri besimtar nga familja Firaunin. Ja, komi, lëkumul mulku ljome, dhahirin e filan. O popullin, ju sot
e ke impratrim. Dhe jeni të dukshëm, keni fuqi. Ju e drejtoni sot çështën në këtë tokë, në këtë kohë. Këtë për ju, ju jeni parë. Po në qovë dhe se ndodhë diçka tjetër, përveç kësaj që ju jeni tani. Dhe e qka Musa a.s. ju parlemon, fëmën janë suru në amin, besi Allahi in gjana. Shiko urësia dhe menquria e këti burit, kush të ndihmon ne? Ka futur dhe vetën e ti, se duke i tërguar maksimumin e përkupimin ti për qeshtin e popullit ti dhe për qeshtin e vetë. Pra, e sheh këtë pjesë përkupimi, si të jetë për vetën e ti. Se me janë suruna, kush të të ndimoj ne? Min besi Allahi, në ndeshkimi Allahu, inja ana, nëse në vjetë. Sot, kjo pushtet, ju takon ju. Për momentin, jenë ju ata që gjykoni. Nga se fiksoni, Musa nuk po vjen për të marë pushtet. Musa nuk po vjen që të dëmtoj. Ka një thirrje dhe ka argumentet e kësaj thirrje. Ajo që ju duhet të përkuponi, vërtetimi këtyre argumente. Të me një usuruna min besi Allahi in gjaena. Kusë në ndihmon ne nga ndëshkimi Allahut me së në vjen? Firaunit dërhyrit. Pra, nuk i pëlqen. Firaunit, thirrja e këti burit, besimtar. Ma uriku, kale Firaunu, ma uriku illa ma ara. Unë nuk i tërgoj ju vetëm atë që shofa, ajo që ka ju duhet dini, ajo që unë shofa. Se unë e ditë të tërpetër. Mendimi është mendimi im. O ma ehdiku milla sabila rrashat. Dhe mos u friksoni pra, se unë nuk ju drejtoj vetëm se në rrugë drejtë. I thotë Firauni, popullit vetë. Sepse nuk donë të fjallë të menqur. Pa drejtësia e ti ishte arritur në maksimum. Thaftë të fjallë Firauni, nuk i humbi shpresat dhe nuk u lonë kythirës i drejt e besimtari dhe voqëm për të thirru për sërit në besimin Allah subhanahu wa ta'ala. Dhe kështu duhet jetë thirësi, nuk duhet lodhët. E dhërët një herë një person nuk të gjithët për sërit. Me urësi, me fjallë të drejta, të bukura, të ëmbla, të hejse argumente bindëse me dije dhe voqëmëri, me sinceritet, në vazhdimësi e kryen të obligim dhe i në vdekë. O kale ledhi amena. Për sërit sa i, i cili besoj. Foli pak. Foli Firauni e shkëputi, e vazhdoj fjallën. O kale ledhi amene, sa i cili besoj. Ja, koni, inni e khafu alejkum mis dhe jomil ahzab. O popullin, unë kam frik, se mos ju ndodhë ju diçka, nga jo që i kanë ndodhë popullve që kanë qenë më parë. Popullve të cilët kanë qenë më parë, janë shkataruar, për shkak se kanë përgënjështruar të dërguar të Allahot të kata. Dhe shkatarimi të jyre është i ditur pra, për ne. Unë kam frikë dhe më kam ndonë me diçka e tijë. Donë dhe të tërhishte gjithë dhe mendjen të prokupimi i këti parlejmërimi për ndëshkim në munges pasimit. Nëse mungon pasimi dhe besimi, jemi tërtenuar për një ndëshkim. Ta shohim këtë ndëshkim është i sigurt ardhja e ti, apo, jo, dhe të asohim të me argumente, të avërdëtem me argumente. O kale lëdi amën e jakomi, inni e khafu aleikum, mis le jomi lë ahzab, kam frikë atë në ndëshkimin pra, i cili kanë dodhur të popit për parë. Të cilët pop e tërgonë. Me se dhe bi komi nuhin, wa adi, wa themude, wa ledhina min ba'dihim, umë Allahu juridu dhulman lil ibad. Si populli i nuhit, apo populli i Adit, apo populli i Semudit, dhe ata të cilët kishin pas tyre, populli që u shkatëruan për shkak të përgjënjështrimit që i bënd pejgamberve të Allahut, që Allahu Azogjit i dërgoj të kata. Po më Allahu juri du dhulme lil ibad, e dini se Allahu nuk ka për qëllim të i bëj padrësi rogë. Allahu Azogjit nuk donë padrësi në dhe rogë. Pra duke ditu se Allahu nuk është i padrejt, të pobër u shkateruar. Përse u shkateruar? Sepse bon padrejsi, i kalun kufit dhe merituan ndëshkimin, dhe kjo është pjesë e drejtësia. Vazhdojnë, thirja, o ja komi, inni e khafu aleikum jomet penad. O popullim,
unë kam frikë për ju, atë ditën e thirrjes së njëri tjetrit, dita e gjykimit, dita ku njerëzit keqbërësit janë në zjarr dhe besimtarët janë në xhenne. Wa nada ashabun nari ashabal jannati, thrasin banorët e zjarrit banorët e xhennetit. En e fidhu alejna, në hidhi nefra, mimma razakakumullah, la jo qka ju ka dhën ju Allahu. Dhe i vjen përgjigje se Allahu azza wa jall e ka bërë haramte ndaj jo besimtarve. Gjithashtu të rasin Malikin, ja Maliku, li e këdhi alejna rëbdu. O Malik ta, i khazin i nar, kujtistari për zjarin. Thuaj Zotit dhe në japi fund, se nuk për e bajnë për në dëshkimin. E së rasin. Kale, këse u fiha, o latë të kellimon. Heshtni në te dhe mos flisni. I lutë e së rasin Allahun, asë në uqët. Arëgjena në amër salihan, inna muqinun. Zotit unë në këthene të bëjnë dhe bëtë mire se jemi bim. Pra asë një thirje nuk këthet të kata me sukses. Trasin besimtarë, trasin malikin, trasin Allahun azza wa jall. Allahu subhanahu wa ta'ala i thot sërisni ata që ju më pari i keni lutur. I verasin dhe ata nuk i përgjigjet. Ne nuk ka kusht i përgjigjet, s'ka se si. Dhe tu është ajo pra jomut të nad, dita e thirrjes. E këtyre thirrjeve që i bën njëri tjetrit për shpëtim, e s'ka se si. Cilësi tjetër saj dite është jo me të uallunë më të birin, ma le ku minë Allah i minë asim. Atë ditë, ju të jam bakni. Të jam bakni, të përpigjeni, për të shpëtuar nga ndëshkimi Allah së fara, por nuk ka minë asim. Nuk ka kushtë të mbrojnë. Nuk ka pra. Që ju ikni, duke me nduar se i shpëtonin ndëshkimit Allah së fara tala, por nuk ka të si. O men ju dhlilillahu fama le ku minë asim. Atë që Allahu e ka humbur, nuk ka se kusht të udhëzoj. Ai që është i humbur, ka arritur në humbje, për shkak të veprave të tij. Për shkak se përgënjeshtruan, dhe pasoja e përgënjeshtrimit, i çoi ata njerëz në humbje. E merr një vepër të keqe, e fiton atë, e gëlltit, në zemër, ajo bëhet shkak për dollar. Atë që Allahu e ka humbur, nuk ka se pushta u zërë. O lakad gjaëkum Jusufu min qablu bil bejinati fa ma ziltum fi shakki min ma gjaëkum bih hatta idha helaka kultum lejje ba'at Allahu min ba'dihi rasula këthalika ju dhillu Allahu men hua musrifun murtab. Vazhdon Siria e këti burit besimtar për popullin e vetë, ku i thot, më parë erdi të kju Jusuf, i birë Jakubit, aleyhi selam, erdi min kabel bil bejinat me argumentet të qartë nga Allahu subhanu ta'ala, sa ma ziltu vi shekkin, min ma gja e kumbi, ju kërë erdi kjo i dërguar, kjo për nga merë nga Allahu subhanu ta'ala, ishit në dyshim. Vazhduat në dyshim, dhe i tha, kur vdish, thot, hatta i dha heleke, kultum leje ba'dhe Allahu min ba'dihi rasula, thot, që Allahu nuk do të dërgoj pas këti më pejgamber, nuk do të ketë më pas këti pejgamber. Në dyshim, vazhduam në dyshim, dhe më pas, thot, fjallë tjetër, akoma dhe më të keqe, thot, nuk do të dërgoj më Allahu pejgamber, këdhalike ju dhillu Allahu men hua musifun murtab. Kështu, pra, Allahu subhanahu wa ta'ala e humb atë që është i padrejt e i dyshim. Padrejtësia, dyshimi, pra, prishja e besimit, mos pasimi i vërtetës, të qonë në banalet në humbje. E nuk ka se si Musa a.s. të jetë, pra, musrifun këtë dha, të jetë i padrejt e gënjeshtar. Kjo është argumenti asaj që tha më parë në mbrojtje të Musës a.s. الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان نتاهم
كبر مقتا عند الله وعند الذين آمنوا كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار. Ata të cilët bëjnë dilema në argumentet që Allahu Azza wa Jalla ka dhënë. Allahu Subhanahu wa Taala i ka dërguar pejgamberët dhe i ka ndihmuar me argumente, mrekulli. Çdo pejgamber me mrekulli nga ai lloj që populli i tij është shuar më shumë. Argumente bindëse, sqaruese, të mjaftueshme për të thërritur njerëzit në besim. E ata që këto argumente i përballojnë me dilema, polemika, të pa argumentuar, me fjalë të pa ndërtuara mbi argumente. Kjo është e urryer tek Allahu. Për këtë që Allahu Azza wa Jalla e urren dhe besimtarë. Wa inda alladhina amanu. Dhe besimtarët e urrejnë këtë gjë. Sa njerëzit e veçantë. Kan, pra, Allahu Azza wa Jalla e ka bërë kjo ajet, pra, kjo pjesë e këtij ajeti, i ngjan atij ajeti ku Allahu Subhanahu wa Taala tregon, "Shahid Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist." Tashmun Allahu Azza wa Jalla, pra, se nuk ka të adhuruar me të drejtë vetëm sa i Subhanahu wa Taala dhe me laikët dëshmojnë. Dhe ulul ilmi qa'iman bil qist, dhe njerëzit e dijes që ndrojnë me të drejtën. Dhe dëshmia e njerëzit e dijes është dëshmi bindëse për njohshmërinë e Allahut Subhanahu wa Taala. Allahu Azza wa Jalla e urren këtë gjë. Cila është polemika, debat, diskutim pa argument, krahas argumenteve të qarta, fjalë boshe të paqena, të paqëndrueshme mbi bazat e shëndosha, argumenti dhe logjika. Kjo është e urryer tek Allahu Subhanahu wa Taala. Këtë e urren gjithashtu dhe besimtarët. Kedhalika yatba'u Allahu ala kulli qalbi mutakabbirin jabbar. Kështu Allahu Azza wa Jalla e vulos zemrën e çdo mendjemalli dhe zullumqari. Pra është qenj që zema të është vullosur, zema vulloset, kur njeri u përbalon të vërtetën, të qartën, me argumente boshe, me argumente të paqena, me fjarë të paqendrushme. Këto e në argumente që Allahu Azza wa Jalla dërgoj me të Musajn a.s. dhe vëllajnë e ti Harunin a.s. Firauni nuk i pasoj, i përgënjështroj, bëri firje kundrejtyre, dhe donë të tifriste. Dhe ngriti fjalë boshe të paqena dhe jashtë çdo argumenti logjikë. Kjo vepër nuk është e drejtë, është e urryer, se kjo është vepra atyre që Allahu Azza wa Jalla ja ka vulosur zemrën. Dhe kjo atëherë është shenjë, argument, që këtu ke një person, një njëri, të pa drejtë, zullumqar, që i ka kaluar kufit, e gënjeshtar, mohues, e i keq. Këtu e përfundojmë mësimin për sot. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.